103.7 FM, 93.2 FM. Radio Emanuele. Miq të programit të mëngjesit, jemi rikthyer sërish së bashku në studio, në fakt në minutat e para të programit në ditën e sotme. Unë kam prezantuar, me ne në studio do të jetë një ftuar shumë i veçantë dhe me të vërtet kam kënaqësinë të kem këtë mëngjes në studio pastorin e kishës Dritë për Kombet, Marcel Firanj. Përshëndetje Marcel dhe të falenderoj që ke marrë kohën tënde për qenë së bashku me ne këtë mëngjes. Uroj gjithë dëgjuesve sot ka një ditë bekuar dhe mirë mëngjes nga unë. Në kela të përshëndes dhe ty është kënaqësi që t'jem sot në Radio Emanuel për ndarë atë që Zoti ka vendosur në zemrën time. Edhe në fakt në ditën e sotme ke menduar, ashtu sikur se ne kemi folur edhe më parë, për të trajtuar një temë e cila është me të vërtetë shumë e prekshme, është një temë e cila ndikon në gjithçka që ne bëjmë në ditët e sotme dhe duket se me të vërtet ka shumë për të folur rreth saj, pra ndryshon mënyrën e të menduarit. Mm-hmm. Është një temë shumë delikate, apo jo? Po. Dhe në fakt në ditët në cilat ne jetojmë pastor, flasim shumë për kujdesin mendor, për stresin dhe problematikat që na shoqërojnë në përditshmëri, por si mund të punojmë me veten për të dalë her pas here nga këto situata të vështira. Angela, mendja është vendi i parë ku Satani përpiqet ta sulmoj atë duke hedhur mendimet gabuara. E kemi vënë pse njerëzit bien në depresion është fakti sepse ata kanë mendimet gabuara në kokën e tyre. Mendime negative. Edhe mendimet e gabuara japin liri të ligut që të futet në sferën e shpirtit tonë. Më po lexoj librin Kisha Triumfuese nga Kenneth Hagin dhe do doja të ndaja diçka lidhje me të kujdesurit mendor, të çfarë ka prekur jetën time. Për shembull, ne si njerëz nisim të mendojmë ndonjëherë për të shkuarën, se si dikush na lëndoi ne apo të çfarë ndodhi me jetën tonë. Por shpesh ne bëjmë në fajin e dënimit, fillojmë të dënojmë veten tonë për gjërat që ne kemi bërë. Dhe ne mendojmë rreth dështimeve, gabimeve të shkuarës. Edhe në këto momente ne lejojmë djallin ty në mendje dhe në emocionet tona. Por fjala e Perëndis thotë që nëse ne kemi kërkuar falje Perëndis, Perëndia na ka falur. Tek Gjoni 1:9 thotë, po ti rrëfej mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë na falet dhe na pastroj. Kur Perëndia e ka falur të kaluarën tonë, ne nuk e kemi të drejtën që ta kujtojmë atë. Sepse Bibla thotë, unë u ti mbaj mend mëkatet tuaja, thotë Zoti. Pra kush jemi ne që të kujtojmë atë që ka ndodhur me ne? Edhe kur ne bijemi në këto mendime negative, djalli përpiqet të fitojë shumë terren jetën tonë. Dhe çfarë? Shpeshherë ai pastaj vendos brenga në zemrën tonë. Edhe në momentin që një besimtar bie në këto në brengë, ai fillon të ndihet bosh, ai fillon të ndihet i braktisur. Por unë inkurajimi im për besimtarët se si të merren me mendjen e tyre është që ata duhet të përqendrojnë mendjet e tyre tek fjala e Perëndis. Dhe kur ne përqendrojmë mendjen tonë tek fjala e Perëndis, atëherë besojmë që ne nuk japim vend djallit në jetën tonë dhe unë besoj në zemrën time që në këtë moment kur ne vendosim mendjen tonë tek fjala e Zotit, përqendrohemi tek ajo që Bibla flet për situatën tonë, atëherë paqja e Perëndis vjen. Krishti thotë, "Unë po ju jap paqen time." Në fakt më pëlqeu shumë ajo pjesa dhe do doja ta cekja sërish. Ne Perëndia na ka falur, ai nuk na i kujton më gjithçka që ka bërë për ne. Prandaj le të marrim çembullin e tij dhe të veprojmë edhe kështu me jetën tonë, me ato mlefet që kemi her pas here. Dashur pa dashur, besoj që gjithë secili prej nesh, edhe kur e fal një njerëz, prap ka ato momentet kur e rikujton atë gabim apo diçka që nuk na ka pëlqyer. Prandaj le të heqim dorë nga këto situata të cilat dashur pa dashur ndikojnë negativisht në gjendjen tonë emocionale apo jo. Shiko, e kaluar ajo na po dështimet që na kanë ndodhur, mund të them që janë një pamje të shkuarës, por në momentin që i ligu fillon të sjellë ato në mendjen tonë, ne mund të themi atij që Perëndia e ka fshirë atë, nuk ekziston më. Dhe unë atë njerëj e kam falur. Sepse kur ne kujtojmë çfarë ka ndodhur me ne, kjo sjell brengë. Dhe dashur pa dashur, ne jetojmë në të shkuarën, kur Perëndia ka, ai thotë, unë një mendim që kam për ju.
janë mendime paqe dhe jo të skeqes. Pra ne, kur Zoti ka mendime të mira, ne nuk mund të jetojmë në mendimet e të shkuarës. Kur Perëndia, sepse në momenti që ne jetojmë në mendimet e të shkuarës, ne japim vend tani dhe ne ndihemi të brengosur, ne ndihemi të lënduar akoma. Por Perëndia thot, mos jeto me të shkuarën, nuk po bëj diçka të re. Dhe Pali thot, vëllezër, unë i kam lënë gjërat pas, dhe po zgjatem ndër gjërave që ka përpara. Që kam përpara. Le të shikojmë çfarë Zoti ka përpara. Unë besoj në zemrën time që Zoti ka një të ardhmë të ndritur për çdo njeri, i cili mbështetet tek ai e përqendron mendjen dhe zemrën e tij tek fjala e Perëndis. Mediton çdo ditë për fjalën, eri për të rritur mendjen e tij përmes fjalës. Djalli fiton terren përmes mendimeve tona, thashë që mendja është vendi i parë ku Satani sulmon. Ai mendoi të jetë sugjerime, ai kujton të shkuarën tonë. Ai shpresher na krijon pamje në përpara syve ton sikur titi ishte ky sikur të ndodhte kjo dhe ne shpresher brengosemi. Jo le ta shikojmë vetëm ashtu siç Bibla thot. Në çdo situatë le të pyesim çfarë thot Bibla për situatë, edhe nëse Bibla thot ti gjë, unë shpall dhe besoj atë që Bibla thot. Le të flasim për fjalën dhe jo për probleme, sepse kur ne japim zë problemet fitojnë terren, kur ne japim zë fjalës, fjala na bën fort. Së më bukur kjo pjesë, por diçka që do të doja të pyesja. Cek e pak më parë që një sugjerim, një këshill për gjithë besimtarët, fokusojnë tek fjala e Perëndisë edhe në momente të vështira kur kanë këto sulme të ndryshme. Po për të gjithë jo besimtarët që janë duke na ndjekur momentalisht, cili do të ishte një mesazh yt apo çfarë këshilli do t'i jepje për ta? Në momente të tilla, në momente të tilla të vështira ku besoj që gjithë secili prej nesh përballet, si do t'i sugjeroje që të dilin nga këto situata të vështira? Nëse ka diku, nëse ka ndonjë dëgjues që po më dëgjon sonë këtë mëngjes edhe ai është në presionin e fajit, dënimit, unë do t'i them atij që Krishti nuk të dënon për gjërat që ti ke bërë. Kur tek Jezusi sollën atë grua e cila ishte kapur në flagrancë dhe kishte trajtuar bashortin e saj, dhe skribët farisejt, këta njerëz fetar kishin marrë gur për ta vrarë dhe e sollën te këmbët e Jezusit dhe thanë mësues, ligji thotë që çdo grua që kapet në flagrancë duke mkatuar, duke trajtuar burrin, meriton të vdes. Ti çfarë mendim ke? Dhe Krishti shpreh hapur mendimin e tij dhe thotë, nëse dikush nga ju është pa mëkat, le ta hedh gurin e parë. A Bibla thotë se nuk ka asnjë të drejtë përveç Jezusit. Dhe Bibla thotë se të gjithë u larguan një nga një. Dhe Krishti mbeti përballë kësaj gruaje. Dhe Jezusi thotë, ku janë ata që të padisnin? E tha, askush o Zot, asu nuk të dënoj, shko dhe mos më katoma. Për gjërat që ti ke bërë në të shkuar, ndoshta mund të ke qenë shumë të rënda, edhe ndoshta kur ti kujton dëgjuesi dashur, sjellim breng në zemrën tënde. Dhe dëshira e Satanit është të mbajë në robërinë e gënjeshtrave dhe skllavërisë dhe mendimeve të gabuara, por unë dua të them që Jezusi nuk të dënon. Nëse ti pendohesh dhe kërkon falje atij, ai do të çlirojë ty nga ajo brengë që ti ke në shpirtin tënd. Edhe Krishti do t'i japë ty një mendje të re. Në fakt, me ceka pak më parë, tema që jemi duke trajtuar është me të vërtet shumë e gjerë, mund të flasim pa fund për të, por nga ana tjetër duhet jemi edhe shumë të kujdesëm në gjithçka që shprehim, pra ndryshon mënyrën e të menduarit. Por do doja të të pyesja diçka më tepër, se si mendon, si mund të gjejmë paqe në këtë botë të trazuar me shumë problematika, me shumë vështirësi të cilat ne i hasim ditë pas dite. Fjala e Perëndisë thotë tek Isaia 26:3, mendja që pushon tek ti ose çlodhet tek ti, ti ruan një paqe të përsosur, sepse ajo ka besim tek ti. Ne gjithë jemi në një botë që mund ta ndjejmë përreth nesh pandeminë, mund ta ndjejmë fatkesinë, mund ta ndjejmë mungesën e të ardhurave, ne jemi në një botë ku është e prekshme për ne. Mund të ndjejmë zhgënjimet, ka shumë zhgënjimet, lëndimet, fajin. Mund të ndjejmë gabimet që bëjnë. Por edhe i ligu në momentin që ne përballemi me situatat, ai e bombardon mendjen tonë me mendime negative. Por fjala e Perëndis na mëson që nëse duam të gjejmë paqen, le të shkojmë të pushojmë Jezusin. Krishti tha, e janë tek unë, do të lodhur të munduar, dhe unë do t'ju jap lodhje. Dhe kur ne çojmë mendjen tonë duke thënë Zot, ti e di që në mendjen time unë kam këto gjëra, mendja ime është e ngarkuar. Atëherë çfarë bën Perëndia në momentin që ne shkojmë tek ai dhe i tregojmë se çfarë po mendojmë dhe se çfarë po na lodh këtë kohë, po na lodh këtë kohë në kokën tonë, Krishti merr çdo barr që është në mendjen tonë
dhe e bën mendin tonë të çlodhet e të pushoj. Krishti jeri për të rinë, e eq nga mendja jonë ato mendime që në lodhin dhe i vendos mendime të reja. Dhe nëse ne duam të dinë çfarë Zoti mendon, mjafton të hapim Biblën dhe ne do të njohim mendjen e Zotit. Sepse kur dikush mendon diçka, ai mund ta shkruaj. Pra të gjithë poetët dhe shkrimtarët që kanë menduar diçka, ata e kanë shkruar. Dhe gjithë mendja e Zotit është e shkruar tek fjala. Nëse ne duam të marrim mendjen, mendimet e Zotit dhe t'i futim në kokën tonë, mjafton që ne të lexojmë fjalën e Perëndisë dhe unë besoj që do të ketë një shkëmbim hynor. Perëndia do të heq nga mendja jonë mendimet vrastare, mendimet që na lodhin, ai do të vendos mendime paqe. Ai thotë, unë kam mendime paqe për ty. Dhe jo të sëkeqës. Edhe ajo që unë besoj dhe që do doja të ndaja në këto momente është që pavarësisht gjithçka me cilat ne përballemi, le të gjejmë ato pikat e vogla të mirënjohjes edhe duke gjërat për qen falendërues në fakt, sepse ne shpesh ankohemi, kjo gjë dihet edhe me njëri tjetrin, themi që kemi këtë që na shqetëson, asgjë nuk mund të na ecë ashtu sikurse ne mendojmë e planifikojmë, por le të gjejmë ato gjëra për cilat ne duhet jemi falendërues në jetën tonë, sepse pa diskutim besoj që ka shumë, edhe ta nisim nga këto gjërat e vogla, më pas për të vazhduar dhe për të mbushur veten tonë edhe mendjen tonë me pozitivitet edhe me gjëra të cilat në ndihmojnë për të parë çdo situatë në mënyrën më të mirë të mundshme. Është e vërtet që ne si njerës duham të kemi domethënë gjithë kushtet e jetës tonë të plotësuara. Por jetëm në një botë të rënë kur gjërat ndonjë nuk shkojnë siç ne menduam dhe siç ne planifikuam. Por më unë besoj në zemrën time që Zoti është në anën tonë për të na ndihmuar. E kur ne jemi falendërues Perëndis për gjërat që ai ka bërë për ne dhe besojmë për gjërat që ai do të bëjë. Unë besoj në zemrën time që ne do të ngjitim shkallët e suksesit dal nga dal duke u mbajtur fort tek dora e Perëndis. Kur ne dalim përpara Zotit dhe përpiqemi të bëjmë diçka vetë me forcat tona, atë ne mund të shtojmë. Ne mund të bie. Është vërtet. Kështu që le të jemi falënderuar Zotit për gjërat që ai ka bërë, le të mbajemi tek dora e tij dhe duke thënë Zot, ti më morë nga kjo pikë ku isha zero dhe më çove tek kjo pikë. Unë besoj që të marrësh nga kjo pikë dhe të më çosh edhe më shumë dhe më lart. Ne do të rikthehemi vetëm pas pak për të vazhduar më tepër këtë bisedë në studio, por në këtë moment e shkëputemi për të ndjekur një këngë në cila në fakt besoj që na përcjell një mesazh shumë të fortë edhe për temën për cilën ne jemi duke folur në ditën e sotme në studio me pastor Marcel Firajn dhe pikërisht kjo këngë vjen nga Marcel Firajn, do të ndiqni në këtë stuhi. Të stui vetëm në pjallë, në barkën ti me Krishtin kallë. Me të dohet gjithmoni që dalgës të mbytin asë një Dhe zore shtë ngojë forë
qetësi, në shpirtëm kam qetësi, baroj stuia, doli djeli për sëri. Qetësi, në shpirtëm kam qetësi, baroj stuia, doli djeli për sëri. Këtë stuhi është kënga e cila na rikthen sërish në studio. Miq, për gjithë ju që sapo keni hapur radion, jeni duke ndjekur Radio Emanuel në 95.7 MHz me mua në studio. Në ditën e sotme është i ftuar pastori Marcel Firajn, pastori kishës Dritë për Kombet këtu në Korçë. Pastori, jemi duke folur për një temë, sikurse kam cekur edhe më lart, me të vërtetë shumë delikate, por nga ana tjetër edhe shumë e prekshme për gjithë secilin prej nesh, pra ndryshon mënyrën e të menduarit. Në këto minuta të fundit të bisedës sonë në studio, do doja të pyesja se cili do të ishte një mesazh i yt për dëgjuesit tan, mbi të gjitha, si ata mund ta gjejnë çelësin e fitores dhe mënyrën e të ndjerit mirë me veten dhe në paqe. Çelësi fitores për një të krishter është nëse në çdo rrethan, në çdo problem që ai përballet, në çdo sfidë në jetën e tij, fitoria vjen për shkak të fjalës Perëndis. Nëse fjala e Perëndis gjendet vazhdimisht në gojën tonë dhe në mendjen tonë, edhe ne veprojmë në bazë të fjalës, unë besoj në zemrën time që djalli nuk do të ketë terren në jetën tonë, edhe nuk do të ketë më çfarë të merret, sepse nuk ka vend në jetën tonë. Da ju në t'inkurajoj që fol fjallën e Perëndis vazhdimisht. Mos fol në gjithë kohës për problemin tëndë, por fol për fjallën. Dhe ndërsa ti flet për fjallën, unë besoj në zemën time që fjalla do të ngrirë ty nga dështimi edhe të qojë ty në fitore. Fol për fjallën, medito për fjallën, zakonisht. Shpal fjallën tënde në situatën tënde. Mbushe mendjen tënde zakonisht me fjalën, mediton në lidhje me atë fjalë që ti bashkëpunon, me atë fjalë që ti lexon. Dhe unë besoj në zemrën time që fjala e Perëndis do t'i japë ty fitore në çdo rrethan, ku ti ndodhesh. Pra pavarësisht gjithçkaje, duhet të fokusohemi tek fjala e Perëndis, sepse ai është edhe çelësi i fitores në jetën tonë. Ai është që na drejton në fitore të betejave nga më të ndryshme, apo jo? Unë të falenderoj me të vërtet shumë që ishe pjesë e programit të mëngjesit në ditën e sotme, të falenderoj për kohën, e di që është sfidë, jesh çdo mëngjes kështu i angazhuar edhe për të marrë kohën për të qenë së bashku me ne, me dëgjuesit tan, por të falenderoj edhe një herë për gjithçka që ndave në ditën e sotme. Këtë mëngjes dhe besoj me të vërtet shumë që gjithçka që ne kemi ndarë nëpërmjet këtij programi të jetë një inkurajim, një moment pozitiv edhe
të ndikojmë tek gjithë ata persona të cilët na kanë dëgjuar për të përballur më së miri problematikat, vështirësitë, streset e ditës dhe gjithçka me cilën ne përballemi. Angela, ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën. Lutem dhe besoj që Zoti i ka folur zemrës të dikujt në këtë mëngjes. Edhe ka prekur. Edhe ai ka një përgjigje edhe një zgjidhje për situatën e tij. Ju uroj një ditë bekuar miq dhe Zoti ju bekoft. Të falenderoj me të vërtet shumë Marcel dhe mbi të gjitha të ftoj që të jesh sërish së bashku me ne në programin e mëngjesit për të folur për të tjera tematika edhe mbi të gjitha për qenë gjithmonë edhe më tepër aktual pse jo në gjithçka që ne ndajmë nëpërmjet këtij programi. Miq, kemi mbritur kështu pak nga pak në minutat e fundit të bisedës sonë në studio, njëkohësisht edhe në minutat e fundit të programit për këtë të premte. Unë ju falenderoj me të vërtet shumë që keni zgjedhur të qëndroni për rreth një orë drejt për së drejti në valët e Radio Emanuel. Ju rikujtoj që ky program vjen për kënaqësinë tuaj çdo ditë nga hëna në të premte në orën 8, por njëkohësisht ju rikujtoj që na ndiqni edhe online duke në ndjekur pikërisht në faqen tonë të internetit emanuelradio.net, por edhe nëpërmjet aplikacionit tonë që ju mund ta shkarkoni në telefonat tuaj Android. Unë ju uroj një të premte, por gjithashtu edhe një fundjavë sa më të këndshme. Bashk ridigjohemi sërish të hënën. Ju përshëndes me propozimin e fundit muzikor për ditën e sotme. Vjen kënga Ti je miku im nga pastori që me ne është në studio, Marcel Firajn. Kalofshi bukur, bashk me ridigjofshim sërish. Vetëm ty të kam,